detyrisht edhe në këtë rast gjykata abuzoi me klientën time, arsyeja është sepse i besoj më tepër prokurorit, çdo përzërbale është në audio, i besoj më tepër prokurorit sepse prokurori mbrëm ka parë një ëndër që do vinë disa kazus të tjerë, edhe kjo ishte që ishte më i besuar prokurorit tek gjykata sesa provat të ndodhura në dosje. Është abuzim. Po, kërkuam ndryshim të masë sigurisë nga ajo arrestit me burg në një masë më të letë dhe i ofruam gjykatës që ajo të ketë dy masë shtrënguese, një që tjetë arrest shtëpie dhe tjetra tjetë në mbikëqyrje elektronike që nuk rrezikon as të largohet nga banesa e saj dhe nuk ka asnjë lloj rrezikshmërie për të ndikuar te procesi. Nga ana e gjykatës nuk u morën për bazë këto. Çdo pretendojmë, po normalisht do të çojmë, por çdo të pretendojmë nga kjo gjykatë ku në përgjithësi rreth 80% e gjyqtarëve që janë në sistemin e drejtësisë kanë lekë të dhuruara nga të afërmit e vetë, gjyshe, tjere, tjere. Këto do të ndjekim ma pas tapë. Edhe këto gjyqtarë do jenë pjesë e një kontroli të mëtejshëm nga ana jonë që të merën masa, të shikohet vendimarja tyre e tjere. Ka që kam për të thëmë. Etimet e prokurorit, një qudin dothë, dhe më thënë në Shqipëri. Kemi një, po ja themi emrin sepse nuk do kursejem me emra, është një Miranda Hitaj, jeton në Lazarat. Nga vinë këto lekë, nga kush është burimi këtyre të ardhur, ajo pretendon që ka 450.000 euro të dhëna. Nga vinë këto lekë, tani ekzistojnë dy mundësi, një ose nuk ekzistojnë lekët, dhe e dyta janë lekët e ashashit, por prokuroria këtu edhe gjykata, si që pa dhe vetë që gjykata e çuditshme nuk mori bilancët original, pëse nuk i duan bilancët gjyqtarët dhe meren me thashetheme rrugësh. Po, neve kemi jo vetëm për kompanit, po dhe për të afërmit, familjarët e tyre që në qo se nese do pretendohet që këto lekë janë marë borgj në për të afërmit e tyre, janë të vërdetuar e qartë që nuk kanë asin loj të ardhure të legalizuar. Nëse ato kanë pas të ardhure të pa legalizuara, kemi të bëjmë mbi 10 vepra penale të kryera nga palët e tjera, si që duket qartë në Shqipëri, drejtësia mbron kriminelet. Ka që kam për të thënë, nuk flasë. Faleminderit shumë.